Elita ruse shpreson që presidenti Vladimir Putin të reorganizoj pozicionet qeveritare për të siel njërez më të rinë në postet e larta. Burime për Reuters teksojnë se këto ndryshime do të vinë pas zjedheve në Rusi. Putin, në pushtet që nga viti 1999, pritë të fitoj mandatin e 5 presidencial. Si pas Reuters, elita ruse për që të rinë të vendose në postet më të larta qeveritare, duke përfshirë ato të zëvëndës ministrave dhe drejtuës të departamenteve ministrore. Një nga burime tha se portofollet ministrore, por i shikohen dhe se riorganizimi pritë të ndothën në maj. Ndryshime në korporatat e më dha shtetrore të energjisë dhe në më shumë se 80 qeverit rajonale të rusisë shijen gjithashtu si të mundshme. Në një kohë kur Rusia përbën luft më Ukrajinën dhe ka nevoj për vazhdimësi, dy nga burimet thanë se nuk prisni që Putin të ndryshon të ministrat e mbrojtis dhe të jashtëm. Ju nuk do të ndryshoni kuet në mes të rrjetës, tha burimi për Reuters, i cili shtoi se do të ishte befasuese nëse ministri i mbrojtjes Sergei Shoigu, 68 vjeç, dhe ministri i jashtëm Sergei Lavrov, i cili mbush 74 vjeç në fund të këtij muaji, nuk do të mbanin postet e tyre. Ndryshimet e planifikuara në krye të ministrive kryesore dhe në agjencitë e sigurisë do të ndodhin vetëm pas përfundimit të asaj që Putin e quan operacionin e tij special ushtarak në Ukrainë, tha burimi i parë. Burimi i dytë priste gjithashtu një riorganizim pas zgjedhor që do të sillte më shumë të rinë në lojë. Putin nuk ka bërë ndryshime të mëdha në qeveri që nga viti 2020. Ndryshimet të bëra në kushtetut në të njëjtin vit i lejuan Putinit 71 vjeç të qëndronte në pushtet deri në vitin 2036, nëse rizgjidhej të dielën dhe përsëri në 2030.